Naish, nher, njëfshat, i vockël, i humbur fare. Me kisha, shtëpi, xhami dhe varre. I humbur, i largët, me male të lartë, dhe pyll, dhe ferra. Ishte e pa mundur ta ka përceje nga hera. Dielli linte dhe perëndonte në mesditë. Mbeteshin shumë pak orë për t'u zbavitë. Dhe gjithse kush e kishte zënë meraku se kish ardhur për t'u zgjedhur krye plaku. Duhet të marrin pjesë të gjithë, pa përjashtim në votime dhe pa mashtrime. Dhe pas shumë e shumë makinacionesh dhe simpatish, u zgjodh më në fund njeri. Njeri ndër të rinjt. Krye plaku filloi punën nga e para, me hovë dhe pasion, dhe lëshoi edhe thirrjen. Kush punon me vetë mohim, do të ketë edhe në një shpërblim. Kur je poshtë, të duket e lehtë të drejtosh, po lartë të dalin qindra e qindra probleme. Nëse njerëzit do t'i zgjedhësh si dikur, që të binden verbërisht si në diktaturë, ke bërë vërtet vetëm një vërë në ujë. Të aftë dhe të ndershëm, se sa të tjerë për ty që të jesh ti në qendrë. Gjithse kush është i zoti për zgjidhje subjektive, por janë të rrallë ata që bëjnë dërhyrje decizive. Por, ndryshimet, paka shumë, po dukeshin çdo ditë, u bën bile radikale, të shpejta dhe racionale. Dikush kundër e dikush pro, puna po ecte kudo. Fshati i vockël i humbur kishte filluar të ndryshonte pamje. Rrugët të gjata, të gjëra të asfaltuara dhe ndriçim i rrallë. Gjelbërim nga të katër anët dhe dekorativ i studiuar. Pallatet të larta ja kishin zënë vendin maleve. Ngjyra të larmishme, natën të bukura, të hijshme, të papara, dukeshe si kur jetoje si në prallë. Rrugët si një koshere bletërsh gumëzhinin. Makina me mallra nga të katër anët vinin. Shenja të pashlyshme ishin vendosur. Fshati i vockël i dikurshëm kish filluar të mos njihej. Edhe nga ta që dikur qenë autokton. Histori të lashta të vinin në mendje. Parisi i Napoleonit, i cili me vendosmëri dhe diktat të ardhmen parashikoi. Tani, krahasimi nuk është fort i saktë, por si ide të vjen për qark. Pati edhe akuzat drejt për drejta,
që ishte përzier, ngatruar me biznesmen. Toka buke, truale, sheshe ndërtimi, për të ndryshuar pamjen këti vend banimi. Thonin që në këtë post kishte fituar jo dhe aq pak, ku një pjesë e mire tyre ishin bërë dhe ortak. Mbronin njëri tjetrin në mënyrë të paligjshme. Ndërsa gjuhët e fshatit flisnin, ata gjenin shtigje. Shumë nga ta i kishin hipur kalit për...